Kenave të reagimit popullor në 34 vitet e fundit, kur populli indinjohet nga një akt politik i padrejt dhe pushton sheshet pa urdhër partije. Unë do kisha dashur që populli ta ndjejë dhe të ishte në shesh. Fakti që njerëz nuk kanë shesh, këta mundohen të organizojnë celulat në për qytete e tjere tjere të sjellin me autobus, por gjithat, me gjithat të është krejtësisht e pranueshme që një parti politike të gjejë mënyrën e vetë për të reaguar, por kjo nuk do të thotë që është reakcion popullor. Qartë. Do ketë reakcion popullor, zotin Elbati? Dhe përse, përse ndërmorët këtë... E para njërë ta nisim nga jo që se erdi kjo dënimi i Saljanit. Për mua ka dy arsye. E para është një hakmarje psikike e Fatmir Xhafës, gjithë cilin e deklaron të rëndom në për tavolina ku do ku ullej që a i më prishi karjerën dhe unë do t'i prish karjerën. Dhe dyta është... Për mirë është një vendim gjykate. Oke, oke. Një vendim gjykate. Një sistemi pavarur, pakte në kushtetut. Një vendim gjykate i disa gjyqtarëve cilët kanë kaluar proceset e vetingut me problematikat theksuara, me ndërhyrjen e Fatmir Xhafës me qera fjala, së paku për njërën nga gjyqtarët, ka qënë për këtë Bezatin, ka qënë një kërkese e komisionerit për ta shkarkuar dhe ka ndërhyrë Fatmir Xhafa për ta jo të këtyre tanishmeve, të KLD-së atëshme, dhe ka ndërhyrë Fatmir Xhafa, dhe me votën e Fatmir Xhafës, jo vetë që nuk është shkarkuar, po është emëruar në gjykatë në apelit. Po, këto e diskutojmë më mbrapa. Arsye e parë është hakmarja e Fatmir Xhafës, arsye e dytë është pa diskutim Edi Rama, që është duke i dhënë një mesazh, jo vetëm Ervin Saljanit edhe gjithë politikanëve të opozitës, po çdo shqiptari, madje edhe ju gazetarëve, dhe kujdo tjetër, që kush guxon të flasë kundër qeverisë, do të psoj këtë fat, nuk ka rëndësi nëse po thuajnë gjithë vërtet apo jo. I ka thënë që unë mund t'i skenoj një proces me një dëshmitar si gjyqet e kohës e Enverit, gjyqet popullore kur dilnin dy dëshmitar komshiu edhe i tjetër e thoshin po e dëgjova unë nga mbrapa xhamit që ky tha këtë gjën, dhe do të çojnë në burg. Ky është mesazh për gjithë kënd, dhe kjo është një këmban alarmi për gjithë shoqërinë shqiptare, edhe për ju që jeni gazetar. Cila është detyra e një politikani, cila është detyra e një gazetari, apo ja, të denoncoj problematikat që ka një qeveri. Edi Rama i ka thënë gjithë kujt, mos guxoni. Mos guxoni të më nxirrni mua të palarat, të cilat i kat pafundme, mos guxoni të nxirrni të vërtetat e hidhura të mia për fshirjen e familjarëve të mi në trafikun e lëndëve narkotike, mos guxoni të nxirrni në dritë korrupsionin e tim të qeverisime dhe të familjarëve të mi, se do të çojnë burr. Kjo është skandaloze. Çfarë bëri Ervin Saljani? Denoncoi dhe tha që vllai Fatmir Xhafës merret me trafikun ndërkombëtar narkotikësh apo ja. Po. Ishte e vërtetë kjo? Ishte e vërtetë, se shkoi po bën burgun ai zotëri aty. Ku gënjeu? E para, e dyta, kallëzim të rem. Kallëzim ka kur shkon dhe depoziton pran organeve, ose në polici, ose në prokurori, një kallëzim. Zotria ka bërë një denoncim publik. Denoncimin e bëjmë përdit se këtë pun kemi, ne gazetarët e kush do tjetër, shoqëria civile. Dhe ky është mesazhi që i ka dhënë kujdo. Kush shan qeverin, së paku Enver Hoxha, dhe ai regjim e kishte sankcionuar në ligj. Kush bën agitacion e propagandë, shkon në burg, po ekste me ligj minimumi. Një ligj absurd, po ama ishte në ligj. Ky të dënon pa ligj, pa gjyq, në këtë vend ka ngel vetë një gjë. Ekzekutimet pa gjyq,